Gjdo kush që do të formot në një zanat të caktuar do të ketë mundësi më të më dha punësimi gjasht vitet e artëshme. Rritja cilësisë së jetës për mes arsimimit profesional është element kryesori strategjisë së punësimit të qeverisë, që prezentua sot. Kryeministri e Dirama tha se rritja punësimit për bërë një sfit që do të shëqërojt në disa reforma. Ndarja e re teritoriale si pas tish pjesë e realizimit të strategjisë, pasi do të uja për punësimi grave dhe vajzave jashtë qyteteve, por dhe në zonat rurale. Sot zonat rurale janë jashtë hartës punësimit, qoftë në veri, qoftë në jug. Dhe shërbimet dhe djetë lokale janë shumë të dopta, përshkak se zhvillimi është përqëndruar në disa pika gravitetit dhe jashtë tyre pikave gravitetit hapsira tëra dhe popullësit tëra, komunitetet tëra kanë betur jashtë rrugve të zhvillimit. Dhe prandaj ne e shikojmë reformën teritoriale si një krye reform që do të ne apë mundësi të kemi një zhvillim të integruar urban, ekonomik dhe social të vëndit. Gjatë shqelimit të plani strategjik, Ministri Mërqenën Social e Rion Velje e premtoj se qeveria shumë shpejt do t'ja fund të abuzimeve me përfitimin nga papunësia, si pas ti atyre që refuzojnë ofertën e punës nga zyre e punësimit u dhe janë deklaruar si të papunë, do t'ju nërpritë ndima ekonomike. Deri në vitin 2020, shkala e punësimit të në nëzënsve nga arsimi profesional pritet të rritet në masën 20%, ndërsa do të shtohen me 30% dhe investimet në këtë lojë arsimi.